Ky tregim popullor mbështetet nga U çova dola në oborr, një nanë borë kish ra vlla. Edhe kush i gjallë s'kish lëvrit as një trubur me hjek dikuna me qelë një rrehe. Te gjoja poshtë tybe, po mujshe me shku pi bore. Edhe tybe në koke që ajo nona e madhe. Se një me kanë shu krejt rrafshit. Ne bre vlla Allah i lejs mësoj. A pse që s'na ka met derë me dal kun, as nëpër të pame se lemu nëpër dasme a hengje. Pse o vlla? Çka u bo, a paska ndodhë ni sen a? Oba, qysh çka u bo? Na i pruni këtë farë thiu në shpi. Bele vallha me sy s'jam tu mujt me pa. Edhe sen maron se mos me mujt me nejt njeri në shpi tonë s'paska. A bre, të fort e ki këtë inati. Po le o vlla ja mos u merr me atë punë. U bo ajo. Krejt e kanë marrë vesh këtë punë. Edhe mos ki nevojë as llaf kurrë me bo këtë punë. Qyre vllau jem. Më ngu mue, sa ma shpejt që ti munësh mu pajtu me qëtë punë, aq ma mirë është për ty. Qyre, edhe mue bele vallha ballë rëndë m'ka bo vaki. 40.000 marka mi hangër këtë djali jem. Çka me bo? Mu çue e me myt, plasin hallku, thonë qërë, more, qysh e myti evlatin. Kurrë s'po di çka me bo. Dhe që sholla, soti s'ta qet evladin haram, se ty ben keshe çka me bo. He, ma Remzi, që tash sa ti vjera në martë jo. E sheh sa e ronë është ajo. Bele vallha bre vllo, more me thonë po, ama hiç s'jam ka muj me pajtë. Po vllovi jem, të kom thonë mos u merr me atë punë hiç. U bo kjo tash. Edhe nuk zhbohet kjo punë mo. Po s'po di bele vallha, me të thonë kuj na hinë gjynah na kështu e me na ndodhë këto sene. A pe sheh, ditë lume, kur pa na kryq diçka nuk bëhet. Sot hajr bane. Mirë e ko Silvia ka njëherë që i na bon sikur me pos bome. Na dy shpit kurrë s'po knoqmi. Që edhe une. Që sa më ka ardhë djali prej gurbetit, e kurrë s'u knoqa me to tej sot. Po jo vallohi Remzi. S'na ka bo kurkush kurgjo, po krejt vet jena tu i bo. Si t'i laj senet n'asgjo, do me kanë thonë gjithë është hazër. O, po sa Milazim. O, hajde drejtor, hajde mirë se të ka pru Zoti. Hajde kësaj hajde. Po, po. Hajde, hajde drejtor. Remzi, a je mirë? A je pasën? Hajde drejtor. Si, a je mirë? E pse? Kryeveni, a? Po drejtor. Mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. A je masi. Mirë se u gjetëm. Po çka i në unë shtu gungu i vëllazën e i? O martu kusha, do kusha, se këtu sa he qelë, sa bojë të ju, këtu diçka bova ki. Po e vallohe drejtorin qatë llaf kemi edhe na, se ditë e Zotit, që e ka folë Zoti, pa kursi diçka të na këtu s'po jetë. A, drejtor, lakmi po të marrë. Nuk e di be burrë, qysh ta japin ty qatë rrogë atje në shkollë. Sabah e aksham, veç te trulli qëtu po rrin po të shoh. Nuk e di, kur shkon ti në shkollë me kazanisat rrogë me marrë. Ja, Remzi, nuk o bash ashtu se unë çdo sabah në shkollë sahati shkoj te shkolla, e qeli besa shkollën e hin nxonsat e mësusat e e i kqyri, a jon ora, qysh po jes puna, e kur bo sahati 10, diqysh që mësu me ardh te trulli se s'muj me nejt pa ardh me pa çdo ditë. S'un rri, diqysh që mësu, e s'di pse. Aj vallohe, po më duket si je tu ardhë veç për trullë. Po po më duket i hin do farë shtus atun, e është ka të intereson shumë me ditë çka po bëhet e çka po zihet rreth neve. Po që Remzi, sa herë po bo vaki, ju të gjithë mu po më thërni. E ju po mi kallzoni ato sene çdo herë. Edhe diqysh, kur ju po mi kallzoni problemet e juve, tash edhe unë po bona pjesë e problemeve të juve. Ju vetë i keni fajt. Po ljo Remzi se ty ben kesh faj drejtorin këtë farë pune heq. Po kallzona ti drejtor neve qa kona qërë. Se na e na mitë që ka, na kam lu bura sen ty be vesh po morëm qa po bëhet. Ja, basa Mirazi. A beshe, erdh viti i ri, si kanë metën një 4 ditë. E po shkon vjeti si ku na me kon jo. Rap, tap, sa qelim shirë sytë. E atje në shehër, tonë ditën e lume, vesh silën, pështilën, kush mor atje nuk punon. Zot bëne hajrë. Ku Remzi ku ka ardhë viti i ri. Kur ty be nuk më ka ra men që afru kaq shumë. Te ko mirë me i thonë unë s'modhe me na i dhonë do pore e me i ble do sene që aty hatri thmive. Na i shtapiqa, na i smoka, qapit me ka pak që aty. Edhe mirë më bo dy shpit që tu allavont e me prit bashkë. Knosh me që tu të bo mabet. Ju pashoni zot qyre mos me pas kon drejtori, njet se pas mi pas me dit. Krejt be pas mi harru këtë farë pune? A po vjen edhe ti o drejtor e pritëm vitin e ri bashkë tu, se s'pritët bi vit i ri vetëm. Edhe inshallah, po na të filluhet pun pak, se që ky vjet beli vallha, lom thiu shku krejt. Mirë e ko boci, po të bohmi burrat veç e grot veç. E po të kënoqmi tu e këqyrë televizorin. Edhe që aty, që ato senet e vitit të ri, po t'i hojna krejt bashkë atë. Qyre Remzi, unë për vete nuk di çka i thëmë. Se edhe unë kam fëmijë, familje, e kanë qef edhe ata me prit të shpia. Po ata nëse shkojnë të dojtë e vetë se një ditë besa e përmenën pak, isha ardhë edhe unë se diqysh na jem si këna me konë raptë një shpije. Po vallohe, mirë pja bajshe edhe po knaqmi krejt që atë. Me thonë besnikut, me shkru një farë liste e me shku me i ble do sene me valdetin bashkë. E ti hojna që aty krejt bashkë knaqmi. Po e vallohi, mirë e ki, po duhet bashkë gra e burra me shku në qatë të në zëmirë, do maj modhe që aty. E morëm televizorin qebe, e kënoshmi që aty të një vitë sa bohet. E, po mirë, po ja bëjshi. Edhe une, masi po bëjshi krejt bashkë, një vend që atje, pe marrë me po qejt mi të doja e vetë le të rrinë që atje, edhe une po vi me ju që Hajde drejtor se ti na qitet nër men këtë vit në ri, se s'ke të naron men neve heq kjo farë pune. Edhe ti si ma i kfjellt, e na i mësove do sene të vitit ri që aty. O bac, o bac, kishi amnia pleme tu kojtë. Boll bre vlla mo, këtë më ka kallzu djali, qysh je shku n'pleme, qysh ke flejt. Pa e bën men bre vlla që është ftofte, ftofeshe, E prish netën tonë bre vlla e, besa dhe mjekë sona kushton me të shëru tani. Le bre vlla këto sene mo boll. Nga birknina. Mërzina nxjerrë boll. Nona jote tri dit se ka qu kryt pi jastekut pi mërzis tane që na kaj bo ti. Po tash e tutje ti kish 100 por men. Le t'jetë hera e parë edhe funit, mo që bën diçka në shpi tone, pa dijeni tone e mas shpinës tonë. Shuje, non, shuj, se s'kthehet mo mrapsht kjo punë. Ko, ko, pa ka dalë, more, se këto e ka kop stres, ka kojt për mëtën se e ka shti kryt në lugë. Ko, ko. Kunat, shuja vahile se sa orë po falë shë bërllëk pe bëjshe. Ko, ko, pa në ke kom ba more bërllëkun e kom fshija i më, ta pë, me fshit atë vëshka, vëshka, o që të pija, për pjetu e fshijo ne, a pë? Po, pasha nonën, po. Sa u ka nona smut, ti ke fshi, më s'tkov për këp, bash synin qelë me ta lanë. Shalla se harron zanatin, bia. She, a pe she që kom fshi, edhe kush e ti kësi bërllëk ka zë mu, se unë e fshi, veç ase luga në kryje, sha po bani, mas shteni, sa tu janë me hongër, ju mi shti të kryja. Ko, ko. Po ty bëj nonë, as që e lugë, s'po ma men kryt mo. Këtu kusi me qitë nonës, edhe atë men kryt as të men. Ko, ko, e pse ka sina i matë, ata që sa to shishpifoni barberën kry. Kën? Barberën! Oj, non, bojlerin po thët. Po heqë sojna. Vllajam, që o kryet në alë vllajam, Se nuk qetë vllau ty poshtë për pare. O vlla, kejt paret ku mu t'i kthy. Unë nuk muj me shancin tem mu do për pare. Kejt ku mu t'i dhonë. O as p'i du paret, as p'i du shancin krejt meni, me të halal vllajam. O bac! Am, pse këti na pja jap paret e mua jo? Po dhe ty t'i jepi vllajam, po qysh t'i jepi ty paret? Qe? Qashtu? A pe sheh Duduk? Vllau t'i fali paret, edhe t'i boni halal, e ti nesër mos u që mu boj pa ftyrë ato, mi thonë, je s'ke bo sen sa e konë në Gjermani e s'na ke qu pare. Se të kë nesër mas nesër e bon shpinë e vet, ta nalë ta gjinë ty. E, sha ta zhija më të? O, qysh me ta spjegu, o, zoti ma që... Ty be non edhe me të thonë se merr vesh, po le. Ku me të mërë baba bir? Ha, e, më të e kom po une, ka shku, ka garden, e, u shku të ai gipsi numër 3, po më duket. Kanë shku, shakafon me bo asi lofa, shish po foni jo. Qashtu dishka. E kush o gipci tre tash? O, bacit mi lazim, thotë jo nam, po le hiq e sajna. Ah, kështë e ke babgjyshi. Ah, nein, ajo është e, gipsi ma i madh në ven. E kom pasën në një pyetje për ty. E tash ti a ke me mojt gips, a ke me najt si aj, shysh e ka pas emrin. Shamia, a shysh për foni jo? E kush o ta Shamia e nonë se sens më marrë vesh këto? Samia, o bir, Samia. Ah, Samia. Shaj. O shac, a pja ban vllovi do bok, qysh din ti asi sene se ky i han që i përzin ti kejt. Qashtu bre vlla jam se pja dhe në renin, se jam pak unë i zort, mu kanë kape, faleminderit. Po pse mre bir s'më kallxoj që t'kish bo nona diçka buk? A t'ka marrë malli diçka pi nonës me hongër? Qa po bani për krejt këtu bashkë? Besnik djali jem. Fal baba. Çu me Valdetën ose Samin shkoni e shkruni harqin për vitin e ri. I shorë mëre vit e ri që edhe 3 ditë 4 s'kish. Edhe na ka thirrë vaci Milazim, krejt kena me shku atje bashkë me prit vitin e ri. Kena mu knaq. Ah, bob, që pas me mu knaq. Unë e shkoj i blej krejt, se nashta s'kan ata. Kam për pi blem veç ti, po i ty i bën një bleve. Se dhe ata krejt në rruga janë. Jënë bo ata djem si të req, e ti krejt rrëpticat vetë mi marra. Ja, ja, ja kena mi blej për gjys krejt, ja s'kena me shku hiq. Shuj, non, shuj se pas mi mu knaq. O shac, a pe vesh dymijat e bordha, të reja që kena blej, e të sheboci. O bac, kur të vesh dymijat e bordha, ku ku po e mirë bohot, sytë gastrimat qesin. O bac, kemi po ti po e mirë bohot, ku ku, kejt kejt vizllim shkon. O bir, le kit par duduki, po a pja jep nonës që singjir, të e vnoj masi është vit i ri, është e sani ato, nashta kërset për i noti. Po, non, me njëherë. Që nona e? Ama nonës. Ama se ty be, për që ta vëna nona këto kur, veç s'po me ta pasi kërpesh në qofë që të. Te bruda i këti i gipsët tam, e pse nuk po ja jep edhe gipsit shator me ngjit për vit ri se këti i shkon ma mirë edhe me gips e rrin mirë. Ti nuk po të rrin mirë. Mi e dhënë vllau dorën, a? Po të? Qe bre vlla dhe orën, me. E vllau jem. Danke schön. Bitte schön. Vllau, si të kryhet viti i ri, të hepen apet. Alla hile oj nusja jeme. A, pe mi maron edhe mue o gezgjim ka i parë çarapat qështu të bardha. Ty be qysh e kam në zemrën edhe çarapat. Që të bardha. Këqyri e vjehrr. Se njëherë jem tu ja maru nusës. A? Po pasha zotin. Erdh dje prej punës, ju kanë shky do çizme, u met pa to, kejt komt ju kishin lagë. M'u dhemt, e re gjynah. Të lumshin durt. A ka qenë. E kom pa një ondër të keqe prom. Me do gjerbna, mu cillshin nëpër kom, ethet më kanë hi, gjumë në sy s'kom shti, jo ty be. Sa gjarpna ishin konë, veç një a ma shumë? Jo ty be moj nusja jeme, një i madh me kryt zi edhe do të vogjël, u cillshin nëpër kom ka unë, kurrqysh s'mujsha m'ju ikë. Jo s'un ju ik vallahi. Edhe une po të them një me që s'un i ik. Qaj gjarpni i madh, Selvia u konë. Ato pe di shumë mirë. Qysh? Selvia? Po ty be. Ajo tu përzi me m'bo diçka mua? Moj ty be. Si e kom pa, e kom dit. Ajo sytë e gjarpnit i ka. Qyre vjehrr. Qëtu po flasëm e qëtu pe lojmë. Po. Ruju. Kur qet ajo nej kafe a nej çaj, mos gabo me pi. Të helmon. Edhe pasha zotin kun ilaç vetit s'un i gjon. Heu. Selvia. Mm. Po pse me m'helmu mu? Shka i kom bo a? Shka jom ka i bo a? E, qashtu është ajo. Hiq pa i bo sen, të kapet. Se jo ty be me i bo diçka, nuk guxon. Blu nem. Qashtu e ka të marumën. S'ki çka i bën. Shuni bre. A dini që nuk bon me fol për njerëz që nuk janë këtu. Edhe gjynah i madh është me fol mas shpine. Po pse more? Unë edhe nër sy i tham, vëlla. I, shehti. Ja mirë bone që më kallzove, se tash e ma s'e di unë shka bëj. Po, dashta me të vetë për qëtë mikateshën. A u ra klloça, shka është puna saj? Cilën mikateshë, moj? Motrën e nusës dhe? A ka shpi? A ka nonë e babë? Unë kur s'kum pas nuk kum ni, me ardhë te motra me bujt, e mes me dit me javë, e mes me dit me shku në shpi, ja. Shumë, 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 një sahën ma tepër. Po shuj bre se kurgjo s'po bo qika. Ajo gjithë ditën po rrin n'sobë që aty mshel tu knu do libra, s'di çka po bon. Ja, një me qysh ishin këto qikat e shehrit, m'u çudit. Pse rrin njeri gjithë ditën mshel në sobë, si me konë në burg, unë e kurrë nuk kum pa. Po qysh ja kish këput kryt babës vet. Gjithë ditën e lume po lexojke libra. A di qysh po më dhimet? Po dojke me marrë në qafë ai babi ai vet, ki qikë me ato libra. Valla, me thonë drejtën, kur pe flen o Gaxhim, a din atë librin Miki që ma pat dhonë peshkesh, pi marr e për natë ka pak pi lexoj. Ish bukur interesant. Po shuj lum vjehrra, po çfarë interesanti. Po pralla hesapi Allah hile, se thi zoti ma ka bo edhe ato. A di kur të vjen me një krah libra. Ball mirë. Po çfarë miri, një kese bombona nuk kujtohet me pru, e m'bje libra mu. Po, kush të bje bombona sot, bre Allah hile? E mani men kur ardhsha pej shehrit, te dyert dilshin fëmija mu m'prit, plot xhepat i mushsha do bombona t'larëm janë konë jau shkepsha. Tash janë bo budall krejt vijnë pej shehrit me dur n'xhepa, kush sen nuk blen për fëmi. Le Allah hile. Po qata de po të tham edhe une, se një me edhe unë si fëmija. Që shumë ka marrë malli, me i hongër dhe qasi bombona t'larëm, mu çudit. Edhe mu vallaj, veç këqyr shka po thot nona madhe. Si të shkon najkush në Prishtinë, kom ja jap paret me ta blej kile. Ty, Selvijes asnjë, s'ka bo m'ja dhonë, veç ty. Hmm. A pe sheh se a xhymert është kjo nona e madhe, edhe fort ta ka hatrin ty, po ti s'pe din. Po, po, pe di qysh je. Ha. Po, Mushmallova. Lëngje t'frutit. Lëngje fruti. Mushavina për pleq, se i kanë qef këta gjëna. Çka pa tjetër bre? Në kom gre. Shkruaj edhe pampuma. Allah hile që i shkruan se o më knaqin, ketë më knaqin. Në ti hong thiu pampuma, ti hong fort bre të ka mejt marak për këta pampuma ti. Poshtë zoti shruni krejt, mos e leni për pare se kena mu knaq. E më ka marrë malli që sa se kom prit vitin e ri për pare, kurgjë mos leni. Krejt shkruni, krejt kum jau bli. Merrni edhe do qipsa, ama merrni krejt lloje, se unë veç qipsa du. A ne qipsa du. Pse arren ti për vit ri te na? Unë e kisha shkon vëlla kiqaf me prit vitin e ri te shpia jote sa. O Valdet! Shuj. Çka po të bën çika ty? Jo të sen vëlla. A sa su kom Valbona ti thoj që keme ne gjithë këtë e tash? Tash. Nga më zemra e motrës, të kom kallzu që këta hajgare qështu i kanë, i kanë pak me kryp. Veç hajgare po bën. S'më pengon e çika e mirë, kurgjë s'më pengon mu. Heq po më fal gabova. Gabova se dita. Valdet, a pe shënujnë edhe një gojë be me morë? Qa gojë be, qa është e? A jo, ja kush Allah i leson, vallahi nuk guxoj asë sene me pi. Ja kurri. Po ka një bre viti ri është... Çka bre? Këti buzën m'ja çpu nuk guxon. Ju bëni çka doni. Ky nuk guxon. O moj o burrë bre se fort ta paska marrë o me Valdet. Pa, qysh ja, moj o nokëll. Ngam kush, ngam kush. Jo për diçka vallahi, po kjo qështu e sertë është. Se qipes... Tani m'ja nis ky, më më fol mu sene që as du mi ditën e heq. Po e dim be që veç ja shti thojt në fyt, not vitit t'ri e plasi që aty e lu. Ai ky i qpit, edhe gjysën e seneve i fol pa lidhje. E le mo i pit. Le, le mos e shëna hiç se nata vitit t'ri s'po du me bo bela, e ma mirë knaqëm, hiç mos i shëna. Ma mirë. Bravo kush, nga ma mirë. Për mos me bo bele, nga mos ma presh, jupi, bleni jupi, si të kam jupi, one, o, zot, zgate, jupit. Ja, këtina qat jupi veç pak me mujt m'ja përzi me do kumsht, krejt knaqet. Shpirti brej knaqet, se kë, krejt sene tjera përveç jupit, krejt kumshta i duken. Krejt kumsht. Kush, si të kam kumsht, unë ja, sen tjetër nuk tu. Heq kurgjo, më knaq. Heq, a? Unë nuk të pi gazume, po du langje, se qështu më ka thonë babi. Qëre shpirti motrës, kur t'i ka shkru motra këto, langjet fruti. A një grujan, qu, qu, a mi mu këtu, qu, shko thirri n'telefon veti një me qa hanë qa pense, te jo me katalla gruja jem, e morë mi qikën qafe e helmujnë, a nëjsen për një me, qu, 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 a mi, a mi mune. Bre të bre Valdet, e di unë çka hanë çka pin, kjo rri rahate, rri shlirë, heq mos tani se kërkon se helmujmë. Bosh, zoti, U, qëre një me, ti shkruj do napolitanka për pleqt. Se me bu me hongër këta kikirika, marova tu ja mledh dhëmb nëpër tepia aty, bir njënit nga kapi, bir këtij tjetrit nga kapi, nuk janë kikirikat për ta. Napolitanka sa ma butë. Shënë edhe do pemë t'i morëm që tu. Çfarë pemë be kush? Plot tavonin dardha ujë që e kim. Që si senet që tërë, shru e gruja jem, se për pemë na nuk hjekmi. A ja blejmë edhe do kapela të baba Dimrit të avnojmë. O zemra e motrës, hiç nuk ka nevojë, se këta i kanë kapelat e veta, as verë, as dimër, kurrë s'i hekun. Ja. A ngëm kush, ku të shkojna me morë qita harq? Po. A nalmi në videoklub, e marrmi naj kaset, edhe vina te shpia e këshyrmi këto në video që e ke pru ti prej Gjermanie. Okay. Këshyrmi filma, edhe në fund e këshyrmi Bruce Lee. Dej në sabah. Ja, shumë mirë. Po t'i morëm, po t'i këshyrëm dej në sabah, veç edhe një sen. Mos me qitë një senet herët me hongër. Se du me nejt deri në sabah dhe m'u knaq. Edhe me këshyrë kaseta, edhe m'u knaq krejt bashkë. Bravo. Po, burri jem, po. E këshyrëm na Bruce Lee dej në sabah. Shoqja jame sa po ban? Pëa, kuku sa ma të s'kena fol. Pa normal se nuk kena pos telefon. Kazhë valla nuk po bëj parajshë të pasilna, e ko morë pepini kula, kuku e ko morë tinza. Se këta nuk blejnë kështu a po din, prej që ko morë nuk kom pi kurrë. Që tash po pi, kam ble këta sene për vitri, e i kanë shti një farë, qysh pi thojnë pret, shpajz, push, atë pi mojnë me shelc, jom shku babës gips, ja kom vjedh shelcin, edhe e kom morë pi pi tinza ku kom knaqen po të mira, shumë të mira. Pua, party për vit ri. Po thu me dol për vit ri a për party a kuku. Shysh mi a bo more. Po ju besa këta janë katunor, këta mëtat e gipsat, këta nuk më lojnë, po s'po di sha me bo pret menoj. A din sha po bëj? Po i kallzoj veç shasit edhe pi thom mos i kallzo këtyne, a pe kupton, pe mashtroj ato, edhe po vij. A ja bëj shështo? Po shështo po ja bëj. Po pak po më dhimet kjo shati që pe lo vetë, po haj se nuk kam sha i bëj se kjo nuk den. Po po vij. E ko po shkoj no? Ja nuk pe di veç haj s'ka gojle më kallzon ti. Sha po veshëm? Kuku mi një qa. Po shysh me dol më rëmë pi shpije. Këta nuk e di. A din sha po bëj? Po vij unë kështu me tesha normal, ti be me mu do tesha tuat, tani unë ndrru në atje, a po kupton? Fa budallica, pa ju më në rrugë pa ndrru në mbanja, kuku. Pë, hajt shashtë pa ja bëj. Ani pra, u bo, hajt, flas unë tani të kallzoj. Po, po, vi, mos tanin, mos tanin, hajt, tëng, qao, hajde. Kuku. Mi kallzu ta shacet. Ja na erdhi viti ri, sa jam i gëzuar, por si që në çdo fëmi, premten ta festuar, bora zbardhi tej këndej, fusha edhe male, viti ri do të na pres, Me shumë dhurata. Të në mërë që atje, ajtë në që atje se për këshirë televizor. E që atje? Që t'i reja në bina do sene qëtu, e mishin le kur të bëhet viti ri. He, mra Gaqim, kush kish thonë që kena mi prit vitin e ri bashk, gu n'gu, e mu knaq. O vallahi boll shumë vite të ri kom prit pa grue, as men s'e kom bo që vjen kjo ditë, shyqyr Zotit bash mirë. Tash veç në gëzime. Inshallah, bashkë me krejt të familje. Po, po. E bab, baci Zymer e paska maru një të mirë. Te kishum maru edhe na një bre bab. Po vallohi djali jem, t'i kishum pas paret, e kishum maru edhe na, qishtu? A pse kënat? Prej që ardh ky djalë kurrë trupin rahat s'e ka bo. Babë, kena me bo këta, kena me ndreq këta, nanë qa po don me t'blej, a ki nanë nevojë naj sen, kurrë trupin e vet rahat as për veti sen s'ka këqyrë pos për shpi. Me të dhimt. Ty be po më dhime se o dalë i ri n'këj ngrate, pak me mu knaq për veti, po qa me bo? Jo, jo, s'ki qka bën, i keni hangër të verdha i kënot. Qa ka qu ky pi gjynahit? S'o gajle, për ata hiq pishman nuk jam, se nusja boll e mirë na ka dalë. Ku e ki nusën e Inxha Selvi? Ku e ki nusën? E kanë thirrë do shoqe, i nërë prej Gjermanisë, u shku në Prishtinë me festue, vitin e ri atje. Po i ty be Inxhe tha, s'po shkoj, po mu dhimt e re ajo mësu atje. Edhe bile edhe Avnija i tha, mos shko, po i thash le nusën mos e nal. Edhe shkoj, nasht e re, ka qef me dal. Eh, që si vjehrre kur të kish. Hajt, kunat, hajt, se e ki edhe një, edhe ti të kallëzoj tani me ty. Boll mirë që ke, e ke lonë me shkue nonë. Le del me shoqe, është viti i ri, le të knaqet, sen të keqe ty ben paqët. Na u kanë pranu krejt të robër, mëzi. Kur ty bendi që ka bo kështu. Jo, bac, jo, s'janë pranue. Që edhe drejtori pa grue hiq është. Po e vallojnë Remzi, ju bofshi hajrë më thirrët, me orë me prit vitin e ri te ju e ajo shkoi të vetë. E unë erdha këtu. Merë be drejtor në i vita soka në sena. Merë, merë, shtu se viti i ri është. Ai ne tu rrit, o basa Milazim, ne tu rrit. A i morë qaty kaseta me Valdetin Bruce Lee, videoklub që e përmeni Valdeti? Po i kena marrë. Po le bre bobë çfarë Bruce Lee. Kena me këqyrë programin e vitit t'ri. Qu va del qujë sa televizor? Po baba me lanë qëtu? Hajtë që të na tjetërën. Ha? Që të li? Drejtora, po duke ty qëtu? A, mirë shumë. Le qëtu me bobë njerë se bobë mirë të ka. Ama konë si e ma hi? Bele valha me kënu për të ty në në Qu bre Valdet, qu në rrëve, a për që të kënë të shërë në bonën, qu që të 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 kënë? Vële se bëllë mirë të këka. O, mo, Valdet, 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 o, mo, o, mo, o, bre, mëse, shty, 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 po. Eh, që tu për marak të ka, le që tu. Po që me një bo, mos më ta qenë. Që? E, që tash bollë kfjellë për që. E, ve, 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 a për shë drejtor. Bele vallha me knu për të ty në nokë. Mos pate ti ku me qitë veç qëtu, a? Po baba më tha le qëtu. Baba, se se dite ti heq kishe qa ka me qitë këto. Qka e di më, me qa qetë televizori për vit ri? Me qëllim e lëshuve ti bashkë që të. Ku kena ato tu, të dredhu atë të vike mirë, po munon me kqyrë ti këtu apo. Ku, ku, edhe që të po më kapësh. Po qka e di më, unë që ka qetë atë? Më shë ula dur. Po baba tha. Baba tha. Shumë, shumë, s'py hadrej se viti ri është. Shumë. Viti ri, viti ri, po po që ku nuk ka frika pse e qita aty ku, kur dolën atë të këqy. Hajde gëzuar viti ri. Hajde gëzuar, gëzuar vallë. Hajde gëzuar vallë. Gëzuar Gëzuar vallë. Po hajde në në po hajde. Jo gëzuar babgjysh, po gëzuar agaxhi. O gëzuar, o gëzuar habita valla. Gëzuar. Hajde për hajde gëzuar. Hajde hajde pas. Për hajde për të mirë. Qërë gruja jam na gëzuar e bënë, po psë ma marrë që dhe muna që asi kapuqi be, që po mirë pjerën atina. Kësh bre, qysh ta ka marrë prit këtu. Bravo, gruja, për shumë mos më ke harru mu, pa të. Gëzuar viti i ri. Hajde, gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar. Zë të varë bishta, për fëmijën ata. Që keni unu edhe ashtu? Po nuk janë për fëmijë bre babush, po edhe na bon mi ngjitë, se viti i ri është. Fëmijëve më në një ata, heqe, heqe në atë vend. Në mërë se s'kja më kënaqë vallahi, ka më shirë. Më gjithë mu që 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 më shkoj jeta me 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 fshatar me me të në të zezë të më shkoj. Së nervoza më se Këtë që të të bi që të klju. Në një televizor, se horë në bonë e lajtë. Qërë, bërë që sharki se drejtori din me i rohë në kënë një kongë. Se në po të horë të televizora. Edhe zonda? Pa i sonte viti i ri, mos me kënue. Qa me këqyr aty faqen e zezë? Babë gjeshe e shyma. Shumë, bire sharkin. Mirë e ka babë gjyshi drejt tash nëna ne kom të mirë sonte pa të kënaqur. Po, more. Jo, drejtor. Viti i ri, po kënë me konë, kënë bashkë. Drejtor. Kom të qa drejtor. Edhe na bashkë me ty kismet. Hajde. Hajde. A i është lirë, drejtor? A të pengon qështu? Ja, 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 ja. Zanin e nanës Qyshelën qenë që i kopen E gërit në tri herë Edhe i kënë e mërdhen E gërit në tri herë Edhe i kënë e mërdhen Oj Kosovë, nana ime Ndonëse jam i mërkuar Dashni tënde zemra Kur se ka harruar Hajde, drejtor, hajde, Kosovë, nana ime Ndonëse jam i mërkuar Dashni tënde zemra Kur se ka harruar Oj, nuk që të vëndë të. Jo, hala këtu, babë që se vallahi, ka të janë një punë të mire bone, po jo të A ke më rektuar? Ashtu dhe kjo zemra ime Me lezu të kjo mua Je me radhë dhe dëshirë Atje ndër viset e tua Je me radhë dhe dëshirë Atje ndër viset e tua Oj Kosovë, oj, nana ime, ndonëse jam i mërkuar, dashni tënde zemra, kur se ka harruar. Oj Kosovë, oj, nana ime, ndonëse jam i mërkuar, dashni tënde zemra, kur se ka harruar. Zemra kënoton. O, zemra kënoton, drejtor. O, faleminderit, drejtor. U, po shajrë, drejtor, kënosh gjithmonë. Qka knun këta? Qfar kongë është kjo? Nu, zemra e motrës. Po këta qështu e kanë? Këta edhe kongë ti kanë me kingja, me dele, me do dhia, do të zeza, do të kuqe, zote here boft. Veç ngaj, qështu veç këqyre. I bo shajrë bre drejtor, se na ke kënosh me këtë kongë. O he po që e ne u rritë dhe ju e se... U knofsh gjithmonë o drejtor. Knoftë zemra gjithmonë o drejtor se m'ke, ma ke knoftë zemrën kë këna përmallu me një kësi kongë sho drejtor. O, falim ne, falim ne për tonë dhe muhabetin tonë atë mirët. E, po dhe, qështu i ka gurbeti. Hajde gëzuar për... Hajde gëzuar, hajde gëzuar, hajde gëzuar, hajde gëzuar, gëzuar. Për hajr baba. Hajde për hajr edhe juve krejtve. Vallahi ti sivjet boll mirë pe pret vitin e ri. E, po, boll shumë kohë e kom prit vetëm. Sivjet pak si ju edhe unë. Mre mos po m'lodhi qëta fëmi kam flejt. I nxoni gjumi, si trent aty e bërtit, bëllni, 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 që as senet, as nuk i pinë sukat, as nuk i hangrën. Të dytë janë flejta. Dytë. Hajtë se i thirrmi në të pushojnë veç pak edhe. Pa mi thirrë vëllaj, se gëzimi për ta është se për neve ty be, as vetria, as kurgjë hiq. Ho, erdh viti i ri. Hajde gëzuar more. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar, gëzuar. Çu. A më thori ti që të të Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar për mira. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Hajde me gjë. Ja, çu bere, çu çu bere. Hajde baba. O, hajr paç, edhe juve për Por hajrë pa që gëzuar. Hajde edhe shumë vite bashkë. Çu çu amin çu. Avne, viti i ri orë, çu, çu bre, çu. Ku ave, ku ave? Çu, ja, je mos e mos mos mos. Mi thirrë më qëta fëmi. Thirri, thirri se gjëna. Qëna, qëna se ka ardhë viti i ri. Çu, çu, çu djallë se ka ardhë viti i ri. Çu djallë jam. Çu ti, çu, çu me tjetën, se ka ardhë viti i ri. Hajde, qëre, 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 qëre. Hajde, qëna. A u doni me pi diçka? Hej, zoti ma. Avne, çu, avne. Çu, avne. Çu, një rejgi, që më gëjtë i kile. Çu sa orë viti i ri, çu se na brenën mishin, çu. O, në tjerë, në tjerë, zu. O avne, çu more. Çu se kena me qyrë Bruce a the vetë, s'flej. Për hajr ju koft senja re se unë aga gjem për shkoj me ra. Hajde. Hajde, Gjuat i liri. Po, po. Po të hajde mirë, ka të mirë. A ka gjem. Për hajr koftë edhe juve. Djale. O Remze, a qohem edhe na shkojmë se shumë flejt djale për kiameti është. Ku më quaj grua që drejtorin hala këtu e kena. O, drejti, drejti. O kush? A, që tash kena me kqyrë Bruce Lee, shlirë kush. E kqyrën kush ba? Qysh bre ata shkun me flejti për kqyrë Bruce Lee? Qyre Bruce Lee të hongë dreqi, Bruce Lee të hongë se veç i qëtë se të shë pazu më ty, me me kitë Bruce Lee. Hej, hajtë se shkoj edhe kjo. Avne, çu bre çu, e këta pris, me qka ka. Ko thamë të rina të knat një. Po çu bre vetë po që mëson dhe se viti i ri, çu. Çu Ma bre. lëre me se të kënaqë. Sonte o shko Matrën i kotën Se ajo më bëri Ta mallkoj gjithë botën Sonte mbush një kontrakt Deri në aki Dridhe vashon shtratin Vesh për shpirtin tim E ti djall me klarine Dhe të ma këtë zemër të. takon.